60.000 biznese të mëdhenjë të vegjël të përfaqësuar nga Confin Prese Italia ka shfaqur interesin e tyre për të investuar në Shqipëri. Ata kanë marrë garancinë dhe mbështetje nga kryeministri Edi Rama gjatë një takimi mes tyre, ndërsa thanë se është për të vlerësuar se përveç potencialeve që ofron vendi, ka edhe burokracinë në zero. Noi siamo venuti qui in Albania animati da grande buona volontà. Ne erdhëm në Shqipëri me një vullnet të mirë. Falmirësisë që kam ish-ministrin Dritan Prifti që na dha mundësinë të kuptojmë dhe të njohim më mirë Shqipërinë. Ktu pa mundësi të mira investimi që nuk kanë kosto sa në vendin tonë, që ka lehtësira fiskale dhe mbi të gjitha burokraci zero, gjë që nuk e prisnim. Patëm një bisedë miqësore dhe të sinqertë me kryeministrin Edi Rama dhe kuptuam që Shqipëria është një front i ri investimesh për italianët. Presidenti i Confimprese Italia Guido D'Amico tha se më parë biznesmenët italianë i hidhnin syt në vendet e largëta si Brazilia apo vendet indoneziane, sepse nuk e njihnin mundësinë që të ofronte Shqipëria. Spesso gli italiani sono stati abituati a dover guardare oltre frontiera. Më herët italianët i hidhin syt nga vendet e largëta si Brazilia apo Indonezia për të investuar, por tani kuptuam që në pa kilometra dhe në një vend jo larg Italisë mund të gjejmë mundësi të mira, ndoshta më të mira. Në Itali politika është më e distancuar nga biznesi. E kundërta ndodhka në Shqipëri ku politika ka një impakt më të drejtpërdrejtë me biznesin. Gjithashtu, presidenti i Confimpresje tha se sa më parë duhet të krijohet një përfaqësi biznese shqiptaro-italian, kryesisht në sektorin fason, në atë të turizmit dhe të agrokulturës, për të rritur më tej bashkëpunimin mes vendeve.